Partit shqiptare në luginë në Preshevës do të marim pjesë me një listë përbashkët në zgjithet parlamentarit të Sërbis që do të mbanë të djelen. Alternativa demokratike shqiptare, lugina e bashkuar që përbën nga 5 parti politike, është letësuar nga Ministri në detyri punëve të jashme të Shqipëris Gen dhe është bështetur dhe nga autoritetet në Kosovë. U dhejtë si kësaj liste, Shaib Kamberi thotë se pas më shumë se një dekade, partitë shqiptare të luginës e Preshevës janë bërbash të quar për para kërkicat tyre të thot një forcim të prezencës së shqiptarëve në parlamentin gjendror, një të regjimi fuqis tonë reale politike, votë të votës, dhe një dëshmi e qartë se shqiptarët janë në shumë atë e përës sa që pretendojnë autoritetet e Beogradit, duke më huar në vazhdimësi të drejta të tona kolektive, edhe për shkakt si pas tyre numërit vogëllë shqiptarëve që jetojnë në këtë rejmë. Zoti Kambiri thot se mbështetja autoriteteve nga Shqipëria dhe Kosova ka bërë që të rritën synimet e shqiptarëve për përfaqësim më të gjerë. Participimi dhe angazhimi për drejtat e shqiptarëve nën në kupton shfrytëzimin dhe përdorimin e gjitha mekanizmave institucional, jo vetëm ato të nivelit lokal, jo vetëm për Këshill Nacional, por edhe prezencë dhe përfaqësimin në nivel qendror, mirë që të shfrytëzon gjithë ato mekanizma legal, legal gjithë mekanizma konvencional për drejtat e Përfaqësuesit politikë e vlerësojnë situatën në luginën e Preshevës të rëndë dhe si pas tyre nuk është shënuar për parem që nga përfundimi i konfliktit të para në 19 vjetëve, dërmjet forcave qeveritare serbe dhe kërën ngritë që lëftanin për më shumë të drejta të shqiptarëve në këtë zonë. Ragmi Mustafa, që u dheqë këshilin komtar të shqiptarve në Sërbi me Selinë e Bujanoc, thot se pjesmarja një numrin më të matë të vëtuzve do të mundësate që shqiptarët mund të sigurojnë deri në tri mandate në Parlamentin e Sërbis, gjë që nuk ka ndodhur asni hertë deri më tani. Duhet pasur për asilë që kjo më varet edhe nga disa faktor dhe rethonat të tjera, nga nivelli përkastisht me sëtari e daljes në këto zgjedhje në nivell të Sërbis dhe nga masovizimi i votës, mobilizimi i votës shqiptare për këtë listë. Pra, janë jo këto dy faktorë që uh, janë shumë krucial në këtë moment, por konsideroj që ka një atmosferë pozitive. Zoti Mustafa thotë se rritja e shkallës së përfaqësimit luajton të të ndryshimin e situatës që sipas tij është më e rëndësishme sa gjatë viteve të 90-ta. Por shkak se këti dyshimin tash është më perfekt dhe më i kamufluar dhe është vështirë e ekspozuar Uh, ndaj bashkisë ndërkombëtare dhe ndaj partnerëve ndërkombëtar. Andaj edhe deputatët e arshëm në Parlamentin Republikan do të kenë një punë të madhe, do ke të kenë një përgjegjësi të jashtëzakonshme për të shpjeguar, përkatësisht për të elaboruar gjendjen faktike të shqiptarëve në Luginën e Breshevës. Përfaqësuesit politik të Luginës së Breshevës tonë se marrëdhënitë jo të mira ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pasqyron edhe në situatën në këtë zonë të banuar me shumicë shqiptare në jug të Serbisë. Zoti Kambiri thot se shqiptarët e kësaj pjese kërkojnë të drejta të barabarta me ato të serbëve në Kosovë. Shpresojmë që nisja e dialogut do të ketë impakt në këtë drejtim që përfundimisht mo me këtë listë të bashkuar të na trajtojnë si partner për zgjidhjen e problemeve tona, dhe shpresojmë që Kosova në radhë të parë me miq ndërkombëtar do të insistojë në ndërtimin e mekanizmave të anëtarë që garantojnë zbatimin e të drejtave shqiptare në qendrën e Preshevës e që është një rrugë e vetë me sajtë për këtë neve dhe e fundit në shta të ndërtimit të një të ardhë me prosperu se për ne. A i thotë se si një marveshe përfundimtare në të cilën Sërbia do të pranonte realitetin e kryuar në Kosovë, do të ndimon të edhe përmjësimin e situatës pa qëndruashme në Luginën e Preshevës. Për zërinë Amerikës, Leonat Sheu, Prishtin,